janë shumë të dobët për të motivuar. Fokusoni tek objektivat. Objektivat dhe luftoni për ta gjetur motivin, duke kërkuar të fitoni çdo zemër dhe çdo mendje të njerëzve të zakonshëm të këtij vendi. Vraponi pa pushim. Pasojeni topin sa më shumë tek njëri tjetri. Të gjithë dësul për Shqipërinë të ardhmes, bashkë me qytetarët, të gjithë në mbrojtje të arritjes së përbashkëta, përballë atyre që kudo ku shfaqen, kërkojnë një shesh për të bërë një përshesh. Të gjithë dësul për drejtësinë të ardhmes, për ekonominë të ardhmes, për shëndetësinë të ardhmes, për arsimin, bujqësinë, Shqipërinë e të ardhmes. Në sulm për të mbrojtur popullin nga taksa e sheshtë, në sulm për të mbrojtur taksat zero për bizneset e vogla, në sulm për të zeruar taksën mbi pagat deri në 400 mijë lekë, në sulm për të ulur taksën e pagave deri në 2 milion lekë, në sulm për të mos lejuar uljen e taksës mbi fitimin për bizneset e madh dhe në sulm për ta mbrojtur bizneset e madh nga rikthimi i gjuetarëve dhe taksidarëve pa dinë dhe pa iman